Presidenti Rus, Vladimir Putin, është i hapur për dialog me kancelarin Gjerman, ka thënë të dielën dhënësi i Kremlinit. Ne kemi deklaruar vazhdimisht që jemi të hapur për kontakt, ka thënë Peskov. Por, që sipas tij, nuk ka pasur asnjë propozim nga pala gjermane për një bisedë telefonike. Peskov e ka bërë këtë deklaratë pasi ministra e jashtme gjermane ka thënë të premten se Putin nuk ka më gatishmëri të flasë me kancelarin përmes telefonit. Scholz ka folur së fundmi duke eksploruar mundësitë për paqe dhe ka pasur raportime për planifikim të një bisede telefonike në mes të kancelarit dhe Putin. Në fillim të tetorit, Peskov ka thënë se Putin është i hapur për dialog, ndonse, sipas tij, marrëdhëniet mes Moskës dhe Berlinit janë në pikën më të ulët dhe ato jo për faj të Rusisë. Scholz ka folur për herë të fundit me Putin në telefon në dhjetor të vitit 2022. Kancelari gjerman ka kërkuar atëherë zgjidhje diplomatike dhe tërheqje të trupave ushtarake ruse prej Ukrainës. Në qershor, Scholz ka thënë se nuk e përjashton një bisedë me Putin në të ardhmen, por vetëm nëse ekziston një temë specifike për të diskutuar. Liderët perëndimor kanë ndërprerë kontakti me presidentin rus pas nisjes së luftës së Rusisë në Ukrainë në shkurt të vitit 2022.